Kjo e diel i përngjan në një ditë të zakonshme në parkun e Liqenit, pasi njerëzit kanë mbipopulluar parkun duke patur parasysh edhe liridaljen e pensionistëve, por edhe fëmijët dhe prindrit të cilët do të kenë leje. Pra pensionistët deri në orën 10 të paraditës së sotme kishin leje për të qëndruar të lirë, për dalë dhe për të bërë shëtitje, ndërkohë që prindrit me fëmijë do të kenë leje deri në orën 17:30 për të shëtitur bashkë me njëri tjetrin. Megjithatë, besi duhet theksuar se edhe pse tashmë shënon ora është diku 11:30, të moshuarit vijojnë që të qëndrojnë në parkun e Liqenit, duke është vënë re, le të themi kështu, një mosrespektim i masave, pasi ato nuk kanë maska apo doreza, pjesa më e madhe e tyre, sigurisht që ka prej tyre që kanë respektuar distancën, kanë marrë masa mbrojtëse, si për shembull maska dhe doreza, por një shumicë e madhe e tyre nuk i kanë respektuar këto masa, duke u kthyer kështu edhe në një rrezik, besi, sepse rreziku nga COVID-19, edhe pse qeveria i ka lehtësuar masat, tashmë kërkon ndërgjegjësimin e qytetarëve. Ndërkohë, nga ana tjetër, Daniela, nuk e di, ke parë forcat e policisë të cilat janë të pranishme? Pra, është një pyetje që vjen gjithmonë për të kuptuar se në çpik jemi edhe me rregullsinë ose me seriozitetin e masave, pra se nuk mjafton vetëm që ti ta lëm liri dhe më pas të bëhet çfarë të bëhet. Pra, ke parë efektiv policia që këshillon qytetarët ose që mund të ketë edhe për shembull edhe tërheqje vëmendje për mos respektim të distancës fizike? Në fakt, prezenca e tyre ka qenë e pakët, por ka patur nga ato policë të cilët në vendet ku njerëzit grumbulloheshin shumë, kanë shkuar dhe kanë këshilluar qytetarët që të respektojnë distancën. Megjithatë, duke qenë se qytetarët pra janë më të lirë, masat janë lehtësuar, le ta themi kështu, është e nevojshme që secili prej nesh, pra secili qytetar, të ndërgjegjësohet vetë për rrezikun që i ka noset nga COVID-19 dhe të respektojë ato masa dhe të mos abuzojë, po ashtu edhe me lehtësimet që janë bërë kohët e fundit.